Zoti Bilall Sherifi ka fjalën. Edhe NISMA gjithashtu mbështet marrëveshjen dhe nëse më lejoni do t'i kisha thënë edhe 2-3 fjalë rreth luftës që po bëhet për mes opozitës dhe pozitës sa i përket numrave. Unë e kuptoj edhe mund t'jap drejt opozitës kur flet për ligjet zakonshme, pse mazhoranca si ka deputet të saj për të shtyr, por nuk mund të kërkosh nga asnjë mazhorancë që të ketë 80 deputet me çdo kusht, në mënyrë që të arrijë vetë ajo t'i kaloj ligjet apo marrëveshjet, ligjet të cilat kanë të bëjnë me marrëveshjet ndërkombëtare. Siç është kjo e sotshme, sepse madje nuk është as e shëndetshme që mazhoranca të ketë 80 deputet, për faktin se pasaj e bëhet shumë arrogante, siç kemi pas rastin shumë qeveritë që kanë pas 2/3. Mendoj që nga opozita me të drejtë kërkohet që sa i përket marrëveshjeve ndërkombëtare të jetë këtu në mënyrë që ato të kalohen, sepse nuk përfiton vetëm mazhoranca, po përfiton në përgjithësi vendi dhe sidomos në këtë rast ekonomia e vendit. Sa më shumë që të shtyhet kjo marrëveshje, aq më e gjatë dhe më e vështirë do të rruga drejt qasjes në ato fonde. Kritika e tyre qëndron sa i përket ligjeve të zakonshme, por jo sa i përket marrëveshje ndërkombëtare ku kërkon 80 vota, sepse siç thash, rrallë herë ndodh, dhe do të kisha pas dëshirë që asnjëherë të mos ndodh që në Kosovë mazhoranca të ketë 80 plus mandate. Faleminderit. Po që tash. Nuk ka tjerë të paraqitur për diskutim. Zoti Ministre, dëshironi fjalën? Fjalën e ka Ministri Asani. Faleminderit deputet dhe mund të gjithë për komentet e tyre. Ne ma herët deputet Sejdiu e tham pak e shpjegum ekspozin, po vlen theksohet se ne kem për obligim që t'i mundsojmë të thotë ndërmarrjeve tona. Me ratifikimin e kësaj marrëveshje ka mundësi të thotë për shkak se kjo na kushton koste financiare siç e përmend. Dikon afërsisht 450.000 euro kushton për 3 vite, dikon 150.000 për vit. Kështu që shteti apo institucionet nuk kanë më obligim ndërmarrjet që në farë forme nuk kalojnë nëpërmjet institucioneve për të aplikuar në fondin e Bashkimit Evropian. Kjo realisht i mbetet dhe thotë i jepet mundësia që çdo ndërmarrje e Kosovës mund të aplikan. Natyrisht, prioritetet për qasjen e këtyre fondeve na jep paraprakisht, na i dërgon pas ratifikimit kësaj marrëveshje Bashkimi Evropian se cilat janë fushat e interesit që ata do t'i mbështesin, po shqetësimi jonë është që personalisht edhe imi se sa janë ndërmarrjet tona të përgatitura për aplikimin apo thithjen e këtyre fondeve, që ndoshta na pas ratifikimit duhet mendojmë që t'i ofrojmë konsulencë ndërmarrjeve tona që t'jenë të përgatitur për t'i marrë këto fonde. Do thotë se ka shtetet rajonit që kanë janë antarë të këtij fondit, kanë qasje, mirë po nuk kanë përfituar. Mungesa do ma onë projekte, sepse në Bashkimin Evropian për të apliku duhet një projekt i detajum, natyrisht që e thamë edhe fushat që është në interes që të mbështeten. Faleminderit. Faleminderit, zoti Ministër. Ne nuk kemi akoma kvorumin e duhur, po konsideroj që debati ka përfunduar për këtë momentin që të kemi numrin e mjaftueshëm të deputetëve në sallë dhe qesim për votim. Jo, s'mas teje s'ka kërkush, s'ka drejtë. Jo, në qovë se e ke diçka, po të tregoj që s'është praktik me diskutu mrapa, masi që diskuton ministri. Kështu që Pika 6 të ranit të ditës është shqyrtimi i pari projekt ligjit nr. 06-L079 për eficiencë të energjisë. Komisioni funksional ka shqyrtuar projekt ligjin dhe kuvendit i ka rekomanduar për miratim.
S'ka kvorum as pika e 7, e 6. Pika e 7 e ranit e ditës është shqyrtimi pari projekt ligjit 06L082 për mbrojtjen e të dhënave personale. Komisioni funksional ka shqyrtuar projekt ligjit dhe kuvendit ka rekomanduar për miratim. Kryeministri nuk është këtu, që është dashur me prezantu. Kjo pikë e ranit ditës hiqet për ranit ditës dhe e vendosim pas mbledhjes së kryesisë. Shqyrtimi pika 8 e ranit të ditës është shqyrtimi pari projekt ligjit numër 06L065 për shqyrtimin e vërtetimin e pasurisë pa justifikueshme. Komisioni funksional për legjislacion dhe mandate imunitet dhe rregullorën e kuvendit dhe mbikëqyrjen e agjencisë kundër korrupsionit e ka shqyrtuar projekt ligjit dhe kuvendit i ka rekomanduar mos miratimin e tij. Ftoj përfaqësuesin e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje në cilësinë e propozuesit ta paraqesë dhe arsyetojë projekt ligjin. Lëvizja vetëvendosje sipas ka kërkon sallë, kështu që s'ka propozues. Nuk është as kryetarja e Komisionit Funksional Zoni Sejdiu. Edhe kjo pikë e ranit ditës hiqet për ranit ditës sot dhe shqyrtohet pastaj në kryesi edhe njëherë çështja e pikës në fjalë. Shqyrtimi i parë i projekt ligjit numër 06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05L-132 për automjete. Komisioni funksional për zhvillim ekonomik e ka shqyrtuar projekt ligjin dhe kuvendi ka rekomanduar miratimin e tij. Ftoj deputetin Mërgim Lushtaku që në cilësinë e propozuesit ta paraqesë dhe arsyetoj projekt ligjin. Zoti Lushtaku e ki fjalën. Faleminderit shumë. Nderuar kryesues, të nderuar deputet dhe shumë të nderuar qytetarë. Shumë qytetarë me kanë ngritur një shqetësim të tyre lidhur me ligjin për automjete ose kryesisht me disa dispozitat e saj. Pas kësaj kam konsultuar ligjin në fjalë, por edhe jam konsultuar me zyrtar përgjegjës dhe ekspert në këtë ligj edhe të kësaj fushë. Duke krahasuar rregullimin kosovar dhe atë evropian të kësaj çështje, sigurisht që me ka shqetësuar dëmtimi që u bëhet qytetarëve dhe bizneseve. Me këtë ligj kemi disa shkelje dhe prandaj kam arsye të fortë që kombon një nismë ligjore për të bërë plotësim ndryshimin e ligjit. Konkretisht, ligji për automjete ka disa shqetësime lidhur me nenin 44, ligjin nenin 63 dhe nenin 89. Në nenin 44, paragrafi 2 thuhet se në Kosovë nuk mund të importohet veturat më të vjetra se 10 vite. Pas kësaj kom shqyrtuar dhe vendet e Evropës dhe SBA-s, kryesisht perëndimi dhe kom pas se nuk kemi ndonjë ndalesë në vite, por kemi në aspektin e standardeve. Dhe në këtë drejtim kemi probleme edhe mjaft serioze pasi që edhe kushtet ekonomike të familjeve kosovare i kanë shumë të vështirë që të kenë në dispozicion vetura të reja dhe në këtë drejtim besoj që është domosdoshme që kjo dispozitë largohet. Gjithashtu në BE qarkullojnë edhe shumë vetura old-timer që quhen ose të koleksioneve të vjetra që qarkullojnë në BE dhe nuk e kanë asnjë problem. Sigurisht që gjithmonë është në dispozicion ose në përkushtimin tonë që të kujdesemi ndaj ambientit, prandaj edhe kam menduar që në këtë dispozit të parashtrohet dispozita ku thuhet se nuk do të importohen veturat minimalisht me standardin Euro 4. Pastaj të neni 63, ku kemi gjithashtu një
një shkelje flagrante të drejtave të qytetarëve. Në këtë paragrafin ne shlajmërimi mjetet për shkak të ndërrimit të pronarit është i mundur vetëm nëse në të njëjtën kohë e regjistrojnë pronarin e ri në mjetet në evidencë. Dhe në 2, gjatë bartjes së pronësisë, pronari i ri e regjistrimit të mjetit në emër të tij në afatin kohor për 30 ditësh nga data e blerjes së mjetit. Sipas këtij nenit, për të bërë ndërrimin e pronësisë së automjetit, nëse nuk e ndron pronësinë deri në 30 ditë, duhet të bërë pronari i ri nga fillimi, ose me fjalë të tjera regjistrimi shkon hoç. Nëse nuk e ka bërë atë ndryshim në brenda 30 ditëve. Dhe pas saj vetëm sigurimi i bartët të pronësisë, ndërsa regjistrimi, kontrolli teknik dhe gjitha taksat duhet të paguaj nga fillimi. E kom shërtuar edhe gjithashtu edhe këtë çështje se si është rregulluar në SBA apo në vendet evropiane, edhe këtu ku bëhet ndërrimi i pronarit, gjitha mjetet dhe gjitha regjistrimet i bartën pronarit të ri, ose i kthehen gjitha të parët pronarit vjetër, por ato parë nuk mbesin të shteti. Dhe në këtë drejtim kam pas edhe shumë shqetësime të qytetarëve, të cilët më kanë thënë se kjo është plashkë, dhe realisht është plashkë ndaj qytetarëve, pasi që këto parët nuk shkojnë nuk i vazhdojnë me sigurimin e pronarit të ri, por as nuk i kthehen pronarit vjetër. Dhe këtë nene kom thonë që do të ndryshohet tërësisht që gjitha tatimet taksat të bartën pronarit të ri, vetëm të paguhet taksa e ndërrimit të pronarit. Dhe neni 89, paragrafi 3, ka të bëjë me kontroll teknike. Kontrolli teknik të mjeteve mund të bëhet vetëm brenda komunës ku ka vendbanim të pronarit të atij mjetit. Nëse brenda komunës nuk ka subjekt për kontroll teknik, atëherë kontrolli i bëhet brenda rajonit ku e ka vendbanimin pronari i mjetit. Kontrolli teknike nuk duhet të kufizohet brenda një komune, sepse nuk është duke kontrolluar personi, por është duke kontrolluar automjeti. Për kufizim, edhe pse në shikim të parë duket favorizuese për bizneset komunale, kjo bën ndesh me konkurrencën e lirë të tregut. Dhe në këtë drejtim kemi shumë dëmtime të qytetarëve dhe të bizneseve në përgjithësi. Kemi raste ku disa biznese kanë selinë e tyre në një qytet si për shembull në Mitrovic, pastaj nëse ato automjetet e rënda të bizneseve siç janë kamionet janë duke punuar në Kaçanik, sigurisht që nëse i kalon afati, ata duhet të kthejnë gjitha mjetet e tyre në vendbanimin ose selinë e tyre ku e kanë, dhe kjo është një kost e madhe për biznesmenët, por sigurisht edhe për qytetarët. Andaj edhe këtë pikë besoj që është mirë që të ndryshojmë dhe të jemi koherent me konkurrencën e lirë të tregut, dhe njëkohësisht dua të falenderoj edhe Komisionin për Zhvillim Ekonomik për mbështetjen e kësaj nisme ligjore. Besoj që edhe ju të nderuar deputet do të kemi mbështetjen e juaj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zonja Sala Berisha Shala, sekretare e Komisionit, e ka fjalën për arsëtimin e raportit të Komisionit. Faleminderit nën kryetar, shëndetje minister, kolegë dhe kolege deputet dhe ju të pranishëm. Komisioni për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal në bazë të nenit 56 paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit në mbledhjen e mbajtur me datë 26 qershor 2018 shqyrtoi në parim projektligji numër 06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05 fraksion L-viz 132 për automjete, vendosi që Kuvendit të paraqet këtë rekomandim. Të miratohet në parim projektligji numër 06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05L132 për automjete. Me arsyetim, në bazë të nenit 56 paragrafi 2 të rregullores së Kuvendit, Komisioni Funksional, para shqyrtimit të parë të projektligjit në mbledhje plenare, shqyrton në parim projektligjin. Komisioni pas shqyrtimit në parim të projektligjit numër 06L064 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 05L132 për automjete, vlerësoj se projektligji i plotëson kushtet e parapara në nenin 54 të rregullores së Kuvendit dhe i rekomandon Kuvendit për miratim në parim. Faleminderit.
Faleminderit. Radha është e përfaqësuesve të grupeve parlamentare, zoti Elmi Krasniqi në emër të grupit parlamentar të PDK-s. Faleminderit i nderuar kryesues. NISMA legislative për plotësim ndryshimin e ligjit për automjete, përkundër që i ka trajtu vetëm 3 nene, megjithatë e ka marrë vëmendjen e gjithë neve, po edhe të opinionit publik, dhe unë mendoj që propozimet janë shumë racionale dhe ne kemi mbështetur si grup, e veçanërisht 2 ndryshimet të cilat nënkuptojnë transferimin apo bartjen e validitetit periudhës së vlefshmërisë të regjistrimit të automjetit dhe taksave të tjera që mos t'i shkaktohet, domethënë shpenzime qytetarëve në momentin e transakcionit të shitblerjes së automjeteve dhe po ashtu të drejtës që qytetarët me pas mundësi me të realizojnë kontrollin teknik kudo në Kosovë dhe jo domosdoshmërisht lidhen me komunat e tyre. Ndërsa për sa i përket çështjes që ndërlidhet me limitin e moshës apo kohës së prodhimit, për sa i përket importit të veturave, nëse shumica e njerëzve që edhe kanë mbështet limitin e kësaj periudhën të kaluarën kanë pasur shqetësime që ndërlidhen me shqetësime ambientale, unë besoj që propozimi që të standardizohet që asnjë prej veturave s'mund të jetë nën standardin Euro 4, megjithatë adreson në mënyrë të drejtë këtë shqetësim. Gjithsesi, ne besojmë që pas kalimit në parem dhe miratimin legjimtar të këtij projekt ligji, Komisioni funksional për dhe komisionet e tjera do të thojnë fjalën e tyre, ndoshta mund të saktsojnë në mënyrë dhe më të mirë këto amandamente që i kemi para nesh, por besoj që në fund përfitimet do të jenë evidente për qytetarët e Kosovës pas miratimit final të ndryshimeve të propozuara. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Dardan Sejdiu e ka fjalën në emër të PSD-s. I nderuar kryesues, të faleminderes për fjalën. Gjithsesi, si antar i Komisionit për Tregti Industri, këtë nismë të deputetit Lushtaku e kemi procedu për seancë dhe 3 amandamentet që i ka propozu për neve, 2 janë amandamente që kanë kuptim dhe duhet të ecin përpara. Ajo e që është lidhur me kostën e transferimit të automjetit tek një palë tjetër, pra pas blerjes, dhe e dyta që ka të bëjë me kontrollin teknik. Për sa i përket vjetërsisë së veturës, unë mendoj që trajtimi duhet jetë jo vetëm për nga aspekti ambiental, por edhe për nga aspekti sigurisë. Në këtë drejtim, nëse më lejohet, unë do të tregoj ca statistika, ca numra, që lidhen drejt për drejt me vjetërsinë e veturës dhe gjithashtu do të flas pak edhe me konceptin që ka të bëjë me emitimin e gazrave nga veturat që janë në standard caktuar dhe kapacitetin e kësaj republike me mirëmbajt vjet për vjet e standardin Euro 4 pas importit të veturës për herë të parë. Sa për informat jujen, mesatarisht në Kosovë ndodhin 12 vrasje në vjet. Vrasje. Ndërsa nga aksidentet mesatarisht vdesin 160 persona në vjet. Dhe qindra tjerë janë me lëndime të rënda, me mira me të lehta. Pra problemi i vdekjeve të dhunshme në Kosovë kryekput lidhet me aksidentet në trafik. Dikush mund të argumentoj që kjo nuk lidhet vetëm me vjetërsinë e veturave. Por për hir të diskutimit dhe për hir të korrekcisë edhe ndaj temës, unë kam bërë një hulumtim të vogël dhe e kam shiqu agencionin EuroNCAP. EuroNCAP publikon vjet për vjet testet e veturave, në ato ishin ato që i bëjnë goditjet për me pa se si një vetur reagon në shpejtësi të caktuar. Dhe agencioni EuroNCAP vitin e kaluar publikoi pas 20 vite testimesh ngritjen e kapacitetit të sigurisë së veturës në komunikacion. Një vetur e vitit 1997
dhe një veturë e vitit 2017 në kushtet të rrethanat e njëjta me shpejtësi prej 60 km/h në veturën e prodhuar të vitit 1997 ndodhin vdekjet, fataliteti. Në veturën e vitit 2017 nuk ndodh as lëndim. Pra kemi avancime teknologjike të jashtëzakonshme për 20 vjet e fundit dhe këto avancime teknologjike kanë ndodhur kryesisht në 10 vjeçarin e fundit. Pra me masat e sigurisë që janë marrë në këto. Një studim tjetër i rëndësishëm që ka ndodhur është bërë në Australi dhe ky studim në detaje ka analizuar gjitha aksidentet. Dhe i njëjti studim vjen në përfundim që nëse mrihet me ul mesatarja e vjetërsisë së veturës në komunikacion vetëm për një vit, pra nga 10 në 9, 1300 jetë shpëtohen në 20 vitet e ardhshme. Pra, këtu kemi të bëjmë edhe me diskutimin e sigurisë. Jo vetëm me diskutimin e emitimeve të gazrave. Veturat më të vjetra se 10 vjet, apo mbajtja e mesatarës së veturës për një vjet më të re, shpëton një jetë njerëzish. Shpëton një jetë njerëzish. Frashëri do të flas pak për mënyrën se si mund ta ruajmë këtë 10 vjeçar e me anë të politikave fiskale të sigurohemi që qytetarët të kenë çësje në vetura. Por mos të trajtojmë temën vetëm për nga aspekti ambiental. Tjetra, po dua të flas për emitimet dhe implementimin e një rregulli të tillë. Euro 4, gjithsesi se duhet jetë minimumi i veturave në qarkullim. Por kjo nënkupton që një filter që i thojnë DPF, që është filteri i cili ndal grimcat partikulare, këto noksin, emitimin, pas një kohë të caktuar duhet më undru. Dhe këtu në Kosovë, këtu nuk ndrohen fare. Çfarë ndodh është që prishën dhe është që në kontrollet teknike nuk shiqohet fare se çfarë po ndodh me DPF-in. Mesatarja e veturave të importuara mbi 10 vite në kilometrat kaluar është mbi 150.000 kilometra që kalohen. Dhe ky filter duhet me undru në atë moment. Në momentin pra që importohet një veturë më e vjetër se 10 vjet, importohet me DPF ose të shkatruar ose me DPF i cili nuk është në gjendje të ndal emitimin e gazrave. Dhe ne nuk kemi kapacitete si Republik më u siguru që çdo vjet në kontroll teknike të fusim qytetarin të ndroj këtë filter. Kosto e këtij filterit do të rrit për shumë fish kostën e veturës për qytetarin. Sepse duhet më undru çdo vjet. Mënyrë që me marrë vendime për këso lloj politika kryetar. Pra nuk është fare e thjesht të deputet nderuar me thonë veç pe hekim një kufizim e po e vendosim një standard. Mënyrë që me bo politika të sakta të kësaj natyre, duhemi me pas statistika të sakta. Çka ndodh nëse e heqim këtë kufizim 10 vjeçar dhe vendosim kufizimin vetëm Euro 4. Veturat Euro 4 prodhohen që nga viti 2005. Pra i bie që automatikisht mosha vjetërsisë veturave që lejohet mu importu o 5 vite më e vjetër. Unë ja u tregova statistikën vetëm për një vit çka ndodh me aksidente, nëse rritet vjetërsia veturave. Tutje, veturat më të vjetrat në Ballkanin perëndimor, kështu që po i thon tash, është në Shqipëri, është 20 vjet. Në Kosovë është 19. Dhe logjika e gjërave është që të sigurohemi që me instrumente dhe kapacitete fiskale të ulim kostën për qytetarin që të sjell veturë, edhe të sigurt për te dhe fëmijët e tij. Hiç më larg se dje e keni pas një aksident i cili është shpërfaq në media. Dhe në anën tjetër të sigurohemi që e ruajmë ambientin duke pas masa që mund me zbatu një politikë të caktuar. Nëse ne si kuvend vendosim me kufizimin 10 vjeçar dhe me vendos standardin Euro 4, për 2 amandamente tjera të zotit Lushtaku jemi dakord, por për këtë jam thellësisht i brengosur. Nëse vendosim me këtë kufizim, atëherë duhemi me ngrit kapacitete që secilin veturë e cila qarkullon në Republikën e Kosovës ta testojmë për Euro 4. Dhe jo vetëm në import. E pra çdo vjet në kontroll teknike duhemi me pas pajisje, mekanizëm që e kontrollon kontrollin teknik, se ju e dini si bëhet kontrolli teknik, bëhet me fotografi të veturës, dhe kjo temë për një interpelant sigurisht. Atëherë
përfundojmë në ruajtjen e vjetërsisë së veturave, në ngritjen e potencialit për aksidente me fatalitet dhe në uljen apo në mos luftimin e ndotjes, ndonë se i kemi votu këtu një rezolut, nëse e manin mend, e cila lidhet saktësisht me temën e ndotjes së ajrit. Pra, të nderuar deputet, është tepër me rëndësi që për temat këtilla, sidomos kur ka të bëjë me siguri e ambient, aksidente me fatalitet dhe pato, të kemi sakt numrat, sakt analizën, para se të vlerësojmë se a të heqim një standard i cili unë besoj ka shpëtu shumë jetrat njerëzish në Kosovë, duke pas parasysh importin që e kemi bo me 10 vjetë. Në anën tjetër, nëse duam që qytetarët tonë të kenë qasje në vetura me kostot përballueshme, atëherë duhet i mendojmë politikat që lidhen me zhdoganime, lidhen me kostot të importit të veturës së re, apo dhe veturave që janë deri në 10 vjetë vjetra. Por asesi të ecim tutje duke mendu heqen e kësaj mesatare dhe ngritjen e potencialit për import të veturave më të vjetra se 10 vite. Qëndrimi i Partisë Social-Demokrate sa i përket kësaj teme është jemi në përkrahje të dy amendamenteve, para që ka të bëjë me kontrollet teknike dhe dyta që ka të bëjë me kostën për bartjen e pronësisë të veturës, por jemi kundër amendamentit i cili e heq vjetërsinë e veturës mbi 10 vjet dhe e vendos në Euro 4. Ju falemnderës. Falemderit, zoti Maremnita e ka fjalën. Falemderit nën kryetar, të nderuar koleg deputet, nuk ka asnjë dyshim se NISMA për ndryshimet në këtë ligj është një nismë e jashtëzakonshme, shumë e domosdoshme e nevojshme. Ka shumë mangësi cilat duhet korrigjohen. Mirë po edhe ne i kemi rezervat tona për sa i përket vjetërsisë së automjeteve, e që është amandamenti i tretë nga propozuesi. Besojmë për shembull që nuk duhet krijojmë një mekanizëm, një hapësirë, një instrument për importin e bërllogut që vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian moti e kanë hequr nga tregu i tyre në mënyrë që ta shndrojmë Kosovën në një farë lloj strehe apo varreze të automjeteve me të cilat kompanitë ndryshme ka kohë që bëjnë biznes në Kosovë dhe sigurisht duke rrezikuar edhe jetën e qytetarëve. Edhe në sqarimin ose në propozimin e zotit Lushtaku, me aq sa unë arrita të evidencoj ka ose pati shumë paqartësi, sigurisht se në lexim të parë do ta mbështesim, por do të jemi shumë të fokusuar, të interesuar dhe të përfshirë në përpilimin e sakt të amendamenteve dhe ndryshimeve që janë të domosdoshme, posaçërisht në trajtimin e amendamentit 3, në mënyrë që të mos shndrohet thash në një farë lloj leve që ta bartim bërllogun e nxjerr jashtë përdorimit nga vendet e zhvilluara në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit zoti Sherifi. Faleminderit zoti kryesues. Në parem ne edhe në komision i kemi dhënë mbështetje amendamenteve të deputetit Lushtaku, sidomos këtyre dy amendamenteve që kanë të bëjnë me kontrollin teknik dhe bartjen e kostës, ndërsa po ashtu edhe në komision sa i përket vjetërsisë veturës kemi pas një debat për të cilin në parem unë mendoj që deputeti Lushtaku ka të drejtë. Në parem. Mirë po atë që ja kam thonë në komision, po ja thamë edhe në seancë. Si deputet mazhorancës kemi për detyrë që të koordinohemi kur bëjmë propozime, amendamente në funksion të ndryshimit në një ligjit, të konsultohemi spaku me ministrinë përkatëse. Dhe nëse jo me të gjitha ministritë, spaku me 2 ministri që ka të bëjnë me temën, si që është ajo e transportit dhe Ministria e Ambientit, në mënyrë që të vim të harmonizuar. Unë i di që është e padrejtë, ashtu si edhe argumentoi zoti Lushtaku atëherë në komision,
që qytetarët të kufizohen për nga mosha veturës vjetërsia nëse ai i plotëson standardet e Euro 4, siç edhe elaboroi kolegu Sejdiu mjaft mirë. Ne këtu kemi krijuar në Kosovë një traditë që në mungesë të kapaciteteve administrative pastaj bëjmë kufizime në blok për gjithçka. Për shembull, me që nuk arrim të mbledhim taksën për radio-televizionin e Kosovës, ne e kushtojmë me pagesën e rrymës. Pra, e shtim qytetarin me pagu aty ku e zonë, në mungesë të ngritjes kapaciteteve administrative. Tash, nëse argumenti i deputetit qëndron në atë se po i bëhet padrejtësi duke ja mohu një të drejtë qytetarit që të sjellë një veturë e cila i përmbush standardet Euro 4, Euro 5 kështu me radhë, në mungesë të kapaciteteve administrative, zgjidhja nuk mund tjetë, sa i përket këtij amandamenti që me që s'ka kapacitet, hajde tash ta lejojmë. Pra, asnjëra nuk përjashton njëra tjetrën. Mendoj që në të dyja duhet punohet paralelisht. Në parim, kjo çështje duhet të mbështetet, por në konsultim me qeverinë, me ministrit përkatëse, kur në çfarë periudhe kohore do të mund të bëhej ky ndryshim. Kur qeveria, përkatësisht ministrit përkatëse, do të mund të krijonin siguri se veturat Euro 4 në letër vërtet edhe në rrugë do të jenë Euro 4. Pra, do të kenë ato filtera vazhdimisht efikas për të kryer funksionin e tyre apo nuk do të kenë. Për këtë pastaj hyn në punë edhe do duhet të kontrollohen qendrat e kontrollit teknik. A e bëjnë si duhet atë kontroll teknik apo nuk e bëjnë? Nëse nuk e bëjnë, duhet ngritën njëherë spari kapacitetet që të sigurohemi se ato vetura jo vetëm që janë funksionale, jo vetëm janë funksionale vetëm kur të hynë në Kosovë, por vazhdojnë të qëndrojnë funksionale edhe të jenë Euro 4 edhe kur të jenë në rrugë mas 6 muajve, pas një viti, kështu me radhë. Mendoj që kjo çështje, sidomos që u përmend edhe në aspektin e sigurisë, po duhet gjithsesi në analizën e ministrisë, së bashku me deputetin, së bashku edhe me komisionin, të analizohet edhe ky këndvështrim, edhe të shihet që në këtë fazë, spaku, të mbështeten këto dy amandamente dhe të bëhet ndryshimi në këto dy nene i ligjit, sepse këtu vërtet është totalisht e pakuptimt e njëra që para që i paguan vlerësi i parë të mos bartën tek tjetri, edhe të mos mund ta kontrolloj edhe në komuna tjera, të bëj kontrollin teknik, por gjithsesi të jetë i detyruar në komunën e tij. Pra këtu vret në mënyrë të menjëhershme do të mund të lehtësohet ta quaj ashtu jeta e qytetarëve të cilët kanë nevojë për këtë shërbime administrative. Ndërsa çështja e vjetërsisë le të mbetet, mos ta bëjmë në një anshëm, por le të bëhet në koordinim me ministritë përkatëse, kur ata do të mund të zotoheshin se do të fillojnë punën në ngritjen e kapaciteteve administrative, edhe në çfarë periudhë do të mund ta merrnim në konsiderat ndryshimin edhe të këtij amandamenti, duke pas parasysh pra edhe ambientin, edhe siç e elaboroi në mënyrë jashtë zakonisht të mirë kolegu Sejdiu, edhe në rrafshin e sigurisë. Pra në këtë fazë do të mbështesim në tërësi ligjin, në lexim dytë shpresojmë që së bashku me deputetët në ministri do të arrijmë që t'i ndajmë këto tre amandamente. Njëra siguria dhe ambienti që ka të bëjë me nenin për vjetërsinë të ndahet veç, dhe këto dyja të procedohen me njëherë, por në fazë çështja e vjetërsisë të mbetet për një fazë më vonshme dhe të ecim përpara. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Frashër Krasniqi ka fjalën. Nderuar deputet, të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, mendoj që nëse flasim për atë se çfarë ndikimi ka te qytetarët ky kufizim, atëherë mendoj që tema thelbësore nuk është kufizimi kohor i vjetërsisë në makine. Për mua tema e cila i prek realisht qytetarët është politikat fiskale në lidhje me importin e makinave. Kosova ka politika fiskale të tilla, të cilat importin e makinave, qofshin ato normalisht
pavarësisht vjetërsisë tyre, e bojnë shumë të shtrejt. Unë konsideroj që edhe nëse e heqim këtë kufizim kohor, nuk është se po ja lehtësojmë jetën qytetarit, ose po ja bojnë çmimin më të lirë për blerjen e një veture, ndërkohë që po krijon probleme të tjera, shtesë si ato të ambientit dhe të sigurisë. Prandaj, për mendimin tim, nëse si piknisje do ta kishim interesin e qytetarëve karshi blerjes ose importit makinave, do duhet të ndërmerrim një nismë legislative për uljen e aksizës ose pagesave tjera që lidhen me zhdoganimin dhe importimin e makinave nga jashtë. Dhe po e them këtë për shkak se Kosova momentalisht ka politika të tilla fiskale sa i përket importit makinave, që do të mund të ishin të justifikueshme nëse si shtet ne do të prodhonim makina. Dhe për hir të mbrojtjes së prodhimit vendor, atëherë do t'i rrisnim aksizat dhe domethënë taksa doganore kështu me radhë në mënyrë që t'i japim përparësi prodhimit vendor dhe jo importit të makinave. Mirë, po na e dim që jemi shumë larg prodhimit makinave dhe nuk kemi prodhim vendor për këtë çështje, kështu që për mendimin tim, politika tona fiskale në raport me importimin e makinave janë komplet të pa justifikueshme dhe të pa arsyeshme. Dhe besoj që si piknisje kanë thjesht mbushjen e buxhetit Kosovës me para, për shkak se nuk ka burimi kryesor i buxhetit Kosovës, na e dim që janë doganat. Kjo është problem dhe këtë problem për shembull vendet e rajonit e kanë trajtuar ndryshe, na e kemi edhe Shqipërinë, e kemi edhe Malin e Zi, besoj që edhe vendet tjera, po për këto dyja kam më shumë informacion, të cilat e kanë pagesën, si me thonë, 4 ose 5 herë më të ulët për zhdoganim të veturës, ose për import, do më thonë, aksizat e këto i kanë 4-5 herë më të ulta se sa që i ka Kosova. Prandaj, unë konsideroj që miratimi një ligjit tillë nuk do të kishte efekt nuk do të kishte ndaj fare efektit rëndësishëm në jetën e qytetarit, në kuptimin e asaj se me çfarë çmimi ta zë me blen një makinë. Sot, pothuajse njëjtë është sikur nëse e blen një makinë të vitit 2008, 2007, 2006, sikurse nëse e bleni makinë më të re, sa i përket zhdoganimit dhe importimit saj, qytetarët e Republikës Kosovës do të paguajnë njësoj. Prandaj konsideroj që nuk ka ndonjë efekt kjo politik dhe do të mund të përmirësojë kjo çështje shumë më mirë nëse bëjmë një nismë legislative për ndrrimin e politikave fiskale karshi importimit të veturave. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zonja Reshitaj si përfaqësuese e qeverisë, që të paraqes qëndrimin e qeverisë për projekt ligjin. Zonja Reshitaj, keni fjalën. Nderuar nën kryetar, nderuar ministër, të nderuar deputet. Që nga ardha ime në Ministrinë e Mjedisit e Planifikimit Hapësinor, kam tentuar që me masa proaktive kufizuese të ndryshojmë gjendjen e përgjithshme të mjedisit dhe posaçërisht reduktimin e ndotjes së ajrit. Që në takimin e parë të task force-s ndërministrore për trajtimin e mjedisit, të cilën e udhëheq, kam shprehur shqetësimin mbi ajrin e ndotur dhe e lirimin enorm të gazrave të dëmshme. Kam kërkuar nga Ministria e Infrastrukturës që të fillojë kontrollimin e gazrave të veturave gjatë kontrollimit teknik. Të nderuar deputet, ne mbajtëm edhe një seancë, faktikisht ju mbajtët një seancë të jashtëzakonshme për të shikuar se si mundemi bashkarisht të ulim nivelin e ndotjes së ajrit. Dhe nga ajo seancë doli një rezolutë e Kuvendit, e cila u miratua në shkurt 2018-s. Rezoluta e Kuvendit që ju e keni miratuar para 5 muajve kërkon nga qeveria të kontrollojë cilësinë e gazrave që emitohen nga automjetet. Ndërsa ju sot para vetës keni një projekt ligj mbi ndryshimin dhe plotësimin e ligjit të automjeteve që rrezikon implementimin e kësaj rezolute. Nga se ky projekt ligj parashel lejimin e importimit veturave më të vjetra se 10 vite. Të nderuar deputet, ju pyes juve që votuat rezolutën e shkurtit, se si është e mundur të reduktohet ndotja nga lirimi i gazrave të automjeteve, kur më anë të këtij projekt ligji parashihet lejimi i importimit të veturave të vjetra që shumica nuk i plotësojnë standardet minimale të kërkuara nga Bashkimi Evropian. Si ministri jemi duke bërë një vlerësim gjithëpërfshirës të cilësisë së ajrit në bashkëpunim me Agjencionin Japonez për bashkëpunim ndërkombëtar dhe sipas të gjitha parashikimeve, veturat e vjetura ndikojnë në mënyrë substanciale në ndotjen e ajrit. Andaj, sot është në dorën tuaj, deputet të nderuar, të ndalni apo të rrisni nivelin e ndotjes së ajrit, të rrezikoni apo të mbroni jetrat e qytetarëve tanë në komunikacion.
Pasi veturat e vjetra janë më të pasigurta dhe si pasojë e mungesës së sigurisë mund të shtohen aksidentet në komunikacion. Me heqjen e kufizimit të vjetërsisë, siç e sheh projekt ligji, ne rrezikojmë importimin e veturave që nuk janë në përputhshmëri me standardet minimale të Bashkimit Evropian, konkretisht jo të pajisura me katalizator të standardit Euro 4. Për faktin që sektori i automjeteve është një ndër burimet e ndotjes së ajrit, veçanërisht në Kosovë, ku qarkullon një numër i madh i automjeteve të vjetra, kërkojmë nga Kuvendi i Kosovës që në fazën e amandamentimit të ligjit për automjetet të merren parasysh edhe çështjet mjedisore. Të rishikohet vendimi për importimin e automjeteve, të implementohen dispozitat e udhëzimit administrativ 08 thyje për 2016 për normat e lejuara të shkarkimeve në ajër nga burimet e lëvizshme të ndotjes. Ky udhëzim administrativ i lëshuar nga qeveria pas kërkesës së Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor rregullon në mënyrë të detajuar normat e lejuara të shkarkimeve në ajër nga automjetet. Ne mendojmë se lejimi i importimit të veturave të vjetra dhe pa standard minimal të Bashkimit Evropian do të bëjë të pamundur zbatimin e udhëzimit administrativ të nxjerrë nga qeveria dhe është në kundërshtim me rezolutën e Kuvendit të miratuar në shkurt nga ana juaj. Krejt në fund, dëshiroj të bëj të qartë një gjë. Ne nuk jemi kundër importimit të automjeteve më të vjetra se 10 vite dhe privimit të qytetarëve tanë nga drejtja për të importuar një automet më të vjetër se 10 vite. Mirpo, jemi për respektimin e normave minimale të Komisionit Evropian në fushën e ajrit, që nënkupton që çdo automjet në qarkullim dhe që importohet duhet të plotësoj të paktën normën minimale të Bashkimit Evropian, që së paku të posedojë katalizatorin Euro 4. Gjithashtu, ky ligj duhet të rregullojë kontrollin teknik të automjeteve në qarkullim në Republikën e Kosovës, e që nuk janë më pak se 350.000 automjete, shumica të cilave nuk i plotësojnë këto standarde. Të nderuar deputet, sot jeni para një vendimi të lejoni importimin e veturave të vjetra që do të kontribonte në të hyrat nga importi, por që do të ndikonte negativisht në mjedis në përgjithësi dhe në shëndetin e qytetarëve në veçanti. Zgjidhja është e juaja, ju falemnderit. Zoti Shoku Milajem Zeka, ka fjallë. Falemnderit Shoku Gjavit. Shumë falemnderit. Unë shkurt do me mshon veç arsyeja pse morra fjallën është kjo. Me ditë qytetarët e Kosovës se ligji i propozuar sot nga Ministri i Drejtësisë, Zoti Bilall Tahiri, nuk kaloi vetëm për shkak të fajit Partisë Demokratike të Kosovës. 3 deputet s'keni qenë në sallë kur u votu. 58 vota kënë, po shkonin e për të pa me asdiu në kaponganit e poshtë e përpjet, kështu që kërkoni falje qytetarëve e nuk keni nevoj as me shit hipokrizi, as me i kritiku opozitën. Qonë atje, thoni na falni se për fajnë tonë s'ka lëj ligje. Na nuk jemi këtu si pozit me lutë opozitën, me na ja aprovu ligjet, as me na animu. Opozita ka veç një detyrë me mujtë sa ma shpejt, jo me na rëzu, po me na gjunë lagam. Kështu që në qoftë se ne nuk jemi serios si pozit për ligjet tona, me ardhë me regullë në seanca, mos e kritikoni opozitën. Kjo e para. E dyta, Dardan Sejdiu ka këtu ai foli edhe ministresha për katalizator, me mujtë me na bo edhe na i katalizator trunit, kështu që me na filtru ka pak edhe trunin i shbo mirë, se i kena në Kosovë 1500 deponi ilegale ministresh. E treta, propozim për ligjin konkret që u propozu, që kam për zotin Lushtaku e që falenderoj shumë për këtë iniciativë, me sa unë e di në Skandinavi bëhet regjistrimi i makinave njëherë në 2 vjetë. Kështu që verifikon e mirë, do ishte mirë që qytetarëve të Kosovës mju heq kjo barë që çdo vit i regjistrojnë makinat edhe është një kosto tepër e lartë. Unë kam i farkerë gjangallë që ato, po kur i paguj tana gjonat që po mi kërkojnë, po shkon deri 400-500 euro. I shko mirë me fut një klauzol që ato që njëherë në 2 vjetë më bo regjistrimi kërëv, jo sigurimi, po regjistrimi i makinave. Ka që falemnderit. Milajem, kontrolli teknik për makinat e reja bëhet njerë në 2-3 vjetë, po
regjistrimi çdo vjet bëhet gjithkund. Fjallë, unë që ashtu e di, rregull. Pas këtë zonja Haxhiu e ka fjallën. Gabimisht atë, zonjës Haxhiu, mikrofonin. Prej 2 minuta. Onën kryetar, përmend emrin Teuta Haxhiu. Prandaj se ajo zonja Haxhiu që ishte e zonën masdite e morën qafë dhe grupin sepse e kritikun, e shkoj. Prandaj përmend emrin çdo herë. A mundim tash me vazhdu edhe pse jo me kartel të kolegut Kuqi. Duke mos qenë shumë në e mishnume, do me thonë, në këtë pjesë të këtij ligji, unë po e ngris një shqetësim që vjen prej qytetarëve, nga se kisha dashur me, nuk e di se cili prej ligjeve rregullon, por me që po e diskutojmë ligjin e propozuar nga kolegu Lushtaku për automjetet, një shqetësim i qytetarëve që vazhdimisht mu ka adresu, është që nëse qytetarët sjellin nga një shtet i Evropës një vetur, edhe pse është brenda 10 vjeçit, problemi kryesor është që në dogana, nëse ata nuk e prezantojnë çmimin se sa e kanë marrë atje, apo mund kushtimisht thëmë t'i mashtrojnë që është dhurat, shkojnë sipas një katalogut në doganë. Në të kundërtën, nëse sinqeriteti i qytetarëve vjen dhe ata prezantojnë veturën sa e kanë marrë atje, atëherë po jap një rast konkret, një Golf i sjellun i blem në fakt prej 4.000 euro atje, ka kushtu 2.700 euro dogan, i vitit 2002. Në me thonë, kjo është një mashtrim, që të regon edhe njëherë që nuk duhet me qenë të sinqert, por duhet çdo herë me qenë njerëz që duhet me manipulu për me ardhë në vend, pra me dokumentet që rregullohen prej ligjeve të caktuara. Pra edhe njëherë, në këtë rast, siç është thonë një katalog në dogana, pra duhet me rregullu edhe këtë aspekt. Nëse vetura është e vitit që është e parapartë, azom 2002 apo 2003, do duhet vlerësohet ashtu si që është e parapartë në katalog, e jo të vlerësohet 2 fish apo 100%, pra në vlerën ma tepër se sa vetë vlerësimi që ju ka bë. Pra unë konsideroj që ky vërtet është një mashtrim dhe ishtë dashur me qenë e rregulluar, nuk e di, thash edhe në fillim, a e rregullon ky ligj apo ligjet e tjera. Në këtë aspekt, nëse ka mundësi që brenda këtij ligji, është mirë pra edhe këtë aspekt të shihet mundësia për me e rregullu. Faleminderit. Zoti Recica ka fjalën. Faleminderit zoti nënkryetar. Kërkova fjalën më herët për ta sqaruar një situatë, jo për të replikuar. Spari, do ta kemi parasysh që vërtet është dëshmuar që jemi të padisiplinuar dhe nuk jemi të rregullt. Edhe deputetët edhe qeveria, edhe ata që po e udhëheqin seancën. Në anën tjetër, do duhej këta që jemi spaku, vërtet jemi korrekt, edhe të jemi të saktë dhe të jemi të përgjithshëm. Në ligjin cilin e përmendi zoti Zekaj më herët, vërtet kanë munguar vetëm 7 deputetë të PDK-s. Dhe nuk është e rëndësishme sa kanë munguar deputetë PDK-s, po kanë munguar një pjesë e madhe e deputetëve si tërësi. Prandaj do të ishte mirë që jemi tash ka fundi i këtij muaji ku vendi duhet ta përmbyll sesionin pranveror të punimeve, do duhet bile spaku ka fundi se po e vreni edhe në sport dikur ka fundi edhe lojtarët vetë pak po mobilizohen më shumë për të realizuar ato çka është interesi atyre që i shikojnë dhe që realisht janë të përgjegjshëm për punën dhe angazhimin e tyre. Faleminderit.
Falenderit, zoti Aradina e ka fjallën. Replik, Milaimja? Mirë. Veç deshta me falenderu zotin Recica që e konfirmoj atë që e thash. Jo e konfirmoj, tha, pret, ka dalë. Kanë e që falë, te une me Recicën e kam, së ta përmeni ty emnin. E konfirmoj se ju keni mungu sot edhe deputet tjerë. Deputet e NISMës kanë qenë gjithë në salë. Ta shpo foli une me emra, mbi emra. E vërteta është që edhe qoqa i gjithë mungon, jarrin atje jashtë nuk vjen me votu, ty pi cigare, edhe që qështu, ta përmena emnin ta shë repliko. Po e vërteta është se kini mungu edhe s'kini qenë salë dhe në vje keq që s'kaloj ligji. Kur gja për të keqe se pota, veç këshil, se pota për keq. A pet mungon, në s'ka problem. Falenderit. Zoti Recica ka fjallën për kundër replik. Inderuar zoti Milaim Zeka, ju thatë, as 3 deputet të PDK-s nuk kanë qenë në votim. Dëgjom, as 3 deputet. Kjo u tha, nëse donë me demantu veten, urno. Po nuk është e vërtet. Këto është. Dhe kjo nuk është hera e parë, që une po e thëmë një realitet që i peshojnë gjithë. Nuk jam strus me futë kokën zalë, po them ato qëfar po shifet. Po me gjithat nuk është mirë me të epru, me shku për të asaj, që është reale dhe që është e dukshme. Kaq. Zoti Qoqaj replikë se edhe mos reagoni për emna, pëse për menë. Faleminderit zotin kryetar, sa për sqarim, nëse dikush nuk pindohon jam unë që s'pi dohon këtë kuvend Kosovës si deputet. Po nëse dikush s'pin hiq bash, edhe që e ka mërzi me dhejt me dohan gji dhe me tym duhanit, jam unë. Tjetra, Milaimi e ka mirë si ka 3 deputetet dhe kur do një mledhë, po na që jemi 20 besa, 30, ku mi mledhë, Milaim? Ju 3 i keni, kalaj, keni vish me emra me thirë, kështu dalin e mledhë i kalaj. Milaimi e ka fjallën për replikë, se Milaimi të ka... E para, zoti Recica, nuk thash as 3 deputet, thash na kanë mungu 3 deputet se 58 kemi votu. Thash kanë mungu 3 deputet. Njeri prej atyre që keni mungu ke qenë te me 2 vetë djataz. E dyta, na nuk jena 3 zoti Qoqaj, po jemi 6. E kur dush edhe ne 6-ve, ta bim atë mocionin apet edhe ju rëgjojna. Kur dush, sa kur varë problemi. Ko kërshpinës ju qesëm. Si për hajrë, si për shërë, për hunve ju dalim. Zoti Qoqaj kundër repliko. Faleminderit. Edhe njerë se po bjenë më morë me Milaimin shumë, po pasi e kemi kolegë të ka motë shumë, Milaim, kur për të kyja së tutë për zgjedhje, jo, sot sonë të mundëm në ora 8 më shku në zgjedhje. Jo mas një jave, mas një muje, mas 6 muje. Pi, mas një ore, kur dush, veç e thirëm kryetarin e njoftohen partisë edhe i hapëm zgjedhjet. Unë po më duket edhe te edhe Milaimi po folni, po konsultu në parti. Kështu që keni parasysh që ka një farë strukturët partisë, ka regullat tjera, mos i jep një vetës drejt me full edhe për zgjedhje edhe për parti si individ. Kemi, jo këta kanë fatë mirë, na kem kadrin, kem kryesin, ka dalë da. A për degat. Mirë. Se desha me thonë diska dhe, apo dhe me marë fjallë, po jo për replik, diskutim. Pas s'ki drejt në replik. Hajde zote Recica, masi pas kem tonë të kem krejtë si në vëtë kështë. Fjallën e ka zote Recica. Jo që si dhënojnë, po gëzohet opozita, thonë ja që është po polemizojnë opozita në mjetë vete. Unë e porosita kërkova në vërtet që të nëzirët votimi për ligjin fjallë, që e diskutuam gjertasht. Dhe nëse del që unë nuk kam votuar, i kërkoj falje zotit Zeka. Po të genjur Zekën që është shumë korrekt këtë aspekt,
besoj që të kërkon falje kur të merret vesh që unë kam votuar dhe kam votuar për atij ligji dhe kam qenë këtu. Ju keni drejt me pa listën e votimeve, është publike, nuk është në sekret. Veç diçka me qenë se kështu, ju e dini që kryetari, respektivisht kryesia, ka marrë një vendim që kur ka seancë me votime, nuk duhet me dal jashtë vendit, ose duhet me spostu seancën. I kemi disa deputet që janë jashtë vendit, disa që kanë me shku nesër, edhe po ju them që nuk është mirë që nesër me vazhdu seancën pa deputet në salë. Është mirë, vërtet edhe njëherë, po përsëris, që të bisedoni, që detyra jonë është këtu, jo dikun tjetër, po kur ka nevoj, kur është domosdoshmëri, muj me regullu, me pas postimin e seanca, me regullu afatet edhe kohën kur është domosdoshme me dalë jashtë Kosovës. Zoti Daut Haradina e ka kërku fjallë, a jo, atëherë Zoti Bekem Haxhiu. Faleminderit i ndëruar nënkryetar, ndëruar ministra, ndëruar kolegë deputet. Përpara se të futem në çështje, unë po mendoj që mungesa sot e opozitës në diskutimet për ligjet, cilat nuk janë as do të jenë vetëm në shërbim të partisë pushtet apo të partive në pushtet, por do të janë ligjet për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Edhe Zoti Zeka po mënullet atë vakum të opozitës me plësu me gjitha gjujtje të vogla mes brenda koalicionit qeveritar, që mënoj që veç pak jepin një nxjerrim diskutime në parlament, por që nuk ka me pas naj far efekte përveç një shprehjes dëshirës apo individuale të Zotit Zeka, cilën e respektojmë gjithë për shkak që nga njerë din me inëzit këto debate, po që nuk kanë në i far efekti përmbajtësor, ose që nuk ka me prodhu në i far efekti tutje. Të kthehemi ligjit për cilin po diskutojmë, duke njohur edhe lexuar marrëveshjen e Kosovës apo pranimin e Kosovës në NISMA, obligimet cilat dalin të Republikës Kosovës nga NISMA-ja, mënyrën e regjistrimit, doganimit apo të zhdoganimit të automjeteve, ky ligj apo ky propozim ligji bashkë nuk përkon me atë. Unë kam prit që ne si deputet të trajtojmë çështjen e regjistrimit apo që Ministria e Financave bashkë me doganat të rregullojnë një çështje e cila prej se është miratu ligji për invalid dhe familjet dëshmorëve, nuk po arrijet të implementohet si duhet ajo lehtësi cilën ja kemi jap familjeve dëshmorëve apo invalidëve për regjistrimin e automjet apo lirimin e tyre nga doganat, e cilët nëse mas 5 vite duhet me ndru automjetin, atëherë ajo për cilën në liruar 5 vite me parë duhet ta paguajnë sërisht. Edhe duhet ta paguajnë në vlerën cilën është vlerësuar 5 vite me parë automjeti tyre. Dhe ju e dini që kur ligji në fjalë ka kaluar në parlament dhe ka në fuqi, ka qenë një periudhë kohore ku numri i automjeteve të sjellura nga vendi ka qenë enorm, deri në kohën kur është leju futja atyre do të thotë automjete më të vjetra se 10 vjet. Edhe unë mendoj që aq shumë automjete janë futur në Kosovë në atë periudhë kohore, saqë edhe për disa vite nuk ka më nevojë të lejohet një gjë e tillë. Kërkesa më shumë mund të ketë impakt biznesi se sa impakt për qytetarin. Automjetet nuk e rregullojnë çështjen sociale, janë mjete transporti. Dhe unë mendoj që nëse mendohet me ndihmu kategorive sociale, atëherë mund të diskutojmë për lirimin e çmimeve apo ofrimin mbështetjes tyre
të kategorive sociale që të mbuluhet pagesa transportit tyne me automjetet e transportit publik, por që të ndihmojmë kategorive sociale, apo na me kategorive sociale me kërku, me bo një ndryshim tillë që me fut automjete të cilat nuk i plotësojnë standardet, e në veçanti janë kundërshtim edhe me kriteret brenda mesas, mendoj që ky parlament nuk duhet me votu një projekt ligj tillë, edhe nuk e mbështet përveç asaj që Euro 4 është standard i cili do duhet plotësoj nga gjithë institucionet tona, por edhe ka mundësi që qytete apo kuvende komunale që për qarkullimin qytetet e tyre të për shkak të rrugës së ambientit vendosin edhe kritere tjera. Ta zonë ju dini që në disa qendra të qyteteve evropiane kanë kriter që për të futur në qendër duhet të ketë automjetet paktën Euro 5 ose Euro 6, varësisht prej nivelet cilën e vendos vetë ose sa i kushton rëndësi vetë qyteti rrugës së ambientit. E mbështes plotësisht diskutimin e ministrit, i cili vërtet ishte në frymën e asaj që ne kemi diskutuar këtu në kuvend, kur ambienti në vetë kryeqytetin ishte jashtë çdo norme të lejueshme dhe ne në Prishtinë kishim ndotjen më të madhe të ambientit nga qytetet botërore dhe nëse ato masa i kemi votuar në kuvend, atëherë edhe ne duhet t'i mbrojmë si deputet. Faleminderit. Faleminderit, i fundit është propozuesi zoti Lushtaku. Spari ju falenderoj gjithëve për kontributin në debat, për këtë projekt legje dhe për këtë nismë ligjore. Gjithashtu i falenderoj gjithë ata deputet që e kanë mbështetur këtë nismë ligjore, mesin e tyre Nezir Qocaj, Ganimete Musliu, Sala Shala Berisha, Evgjenia, Luljeta e të tjerët, Andini e të tjerët. Sa i përket çështjes të ngritura, këtu kishin çështje të dy rrafshëve që e kam vlerësuar që kanë prek, është çështja sigurisë dhe çështja e ambientit. Dardan e përmendi, fatkeqësisht nuk është këtu, Dardan Sejdiu, e falenderoj që e kanë mbështetur pika tjera ose nene tjera, por të çështja e importimit të vetura me të vjetra se 10 vjet, u thon nga Dardanën, po edhe nga shumë deputet se do të rrezikon ambientin dhe përmendin një ndër rastet e përmendin edhe çështjen e aksidentit fatal fatkeqësisht të një familje që ka humbur jetë, të cilës së shpej ngushëllime. Por me sa di, vetura e atij personit, atyve familjarëve ka qenë veturë më e re, dhe faktori nuk ka qenë çështja e veturës së vjetër. Dhe është keq përdoret kjo nismë ligjore dhe me arsyetim se kjo do të rrezikonte jetën e qytetarëve. Ne dim shumë mirë që nëse kemi dogana të vërteta, kontrolle teknike të vërteta, homologim të vërtetë, dhe siguria është gjithmonë nivel, pasi që edhe vjetërsia veturave edhe në Evropë, siç e thash edhe nga fjalimi im, nuk është domosdoshme që vjetërsia të jetë pika kyçe e sigurisë, pasi që shumica e veturave të vjetra janë në qarkullim në BE. Dhe besoj që shumica e deputetëve kemi rastisë dhe kemi në shumë vende të Evropës dhe kemi pasë atje ka vetura të vjetra dhe më të vjetra se në Kosovë. Dhe nuk është rreziku vjetërsia. Ndër statistikat e fundit që ka për çështjen e rrezikimit në komunikacion është vetë shpejtësia. Ose kemi përveç shpejtësisë, kemi edhe mosbatimin e ligjit ose kujdesin ndaj shenjave të komunikacionit. E tjera. Por nuk është vjetërsia veturave. Fatkeqësisht nuk kemi një statistikë të qëndrueshme që thotë që vjetërsia e makinave është shkaku kryesor i aksidenteve në Kosovë. Do të dim që në këtë statistika kemi nevojë edhe ne si deputet, edhe si kuvend, edhe të gjitha institucionet kemi nevojë për arsye se mbas këtyre statistika mundna me kriju edhe një imazh më të mirë se si të krijojmë politikat e tona në karshi qytetarëve dhe duke i zbatuar ato dhe duke i hartuar ato në ligje.
U shpërmend gjithashtu nga Dardan Sejdiu që filtrat nuk do të kontrolloheshin nëse do të lejoheshim importin e veturave. Unë e shtoj pyetjen pse janë atëherë kontrollet teknike. Ne do të rrisim mbikëqyrje më të madhe të kontrollet teknike. Spare për çështjen e sigurisë, pastaj edhe të ambientit. Dhe në këtë drejtim është, mos tham hipokrite, po nuk është e domosdoshme që gjithmonë të vuaj pasojë qytetari pse institucionet e Kosovës, këto institucione përgjegjëse, policia, inspektoriati, nuk kanë një mbikëqyrje më të mirë ndaj kontrollave teknike. Dhe për shkak se ne nuk jemi në gjendje të bëjmë një kontroll teknik, një mbikëqyrje të kontrollave teknike, të mos lejojmë importin e veturave të vjetra. Me të vjetra se 10 vite. Edhe një herë, sa i përket sigurisë, unë besoj që nëse kemi një kontroll të duhur, sikur të homologimit, të kontrollit teknik, asnjëherë nuk ka qenë në rrezik komunikacioni në Kosovë, por as në Evropë. Në këtë drejtim, besoj që ne duhet të rrisim kontrollin e homologim në dogana dhe gjithashtu në veturat që qarkullojnë në Kosovë të çështja e kontrollit, në dy aspektin e çështjen e sigurisë dhe në aspektin e ambientit të Kosovës. Nga ministresha është vlerësuar se ky NISMA është kundër asaj që kemi miratuar një deklaratë, një rezolut për ruajtjen e ambientit. Fatkeqësisht po më vjen keq për ministreshës, po me sa duket nuk e ka lexuar mirë NISMA ligjore. Unë që nga fillimi kam thënë që duhet të ruhet standardi Euro 4, që është standard minimal, edhe po citoj. Euro 4 është standard i veturave të cilat kanë një lirim të kufizuar të ndotjes së gazrave dhe janë ekonomikisht më të mira dhe harxojnë më pak. Ajo që është kryesorja nuk e ndotin ambientin sikur se ndotin veturat që janë më të vjetra se sa versioni Euro 4. Atëherë, me zonja ministreshe, po vjen keq pse keni bërë këtë konstatim se gjoja ne do të ndotim ajrin nëse do të hekum kufizimin e 10 viteve. Pasi që unë kam kërkuar që nga fillimi që Euro 4 të jetë standard për importin e veturave. Nëse veturat më larg se 2005, më të vjetra se 2005 nuk e kanë këtë standard, atëherë ato detyrohen të bëjnë të importojnë ose të rregullojnë katalizatorin që ato të kanë standardin Euro 4. Edhe duhet të dim që duhet të ketë një standard ose një analizë. Besoj që edhe kena trajtu kur është bisedu çështja e ambientit të ndotur. A kemi statistika të mira ose të sakta se kur ndot ajrit më shumë? Ne dim se ndotja e ajrit më e madhe është në kohën e dimrit, kur shkollat nxehen me qymyr, e jo në kohën e verës, kur domethënë veturat janë në qarkullim. Sigurisht që njëri ndër faktorët mund të jetë edhe veturat e vjetra që qarkullojnë, po jo ato që importohen. Shumica e veturave që importohen janë veturat zakonisht më të reja dhe zakonisht me standarde efikase dhe më të mira. Konsultimi, zotëri Bilall e përmeni, faleminderit i nderuar deputet, përmeni çështjen e konsultimeve si mezuron se na takon edhe ne jam i pajtimit, sigurisht që do të ketë një konsultim më të mirë. Fatkeqësisht ne si deputet kemi një problematikë që nuk kemi ndoshta një mbështetje edhe një staf që kanë ministrat edhe të tjerë, edhe pse tash ministrat pi marrin në rroga më të mëdha, na takon neve tash si deputet me marr staf më shumë pasi që i kanë rrit rrogat. Po sidoqoftë konsultimi me institucionet është gjithmonë i domosdoshëm dhe në këtë drejtim besoj që ja vlen me pas një konsultim. Sigurisht që pas leximit të parë do të kemi një konsultim më të thokë dhe do të shikojnë se si të rregullojnë këtu nene që i përshtaten edhe ekonomisë së lirë të tregut, i përkasin edhe sigurisë edhe ambientit më të mirë në Kosovë. Çështjen e politikave fiskale nga zotri Frashë përmendi për çështjen e veturave dhe se nuk është problem. Unë besoj që është problem edhe çështja e akcizës, por kemi pas insistimit dhe nisjes së këtij ligji,
për ligjin për automjete dhe kryesisht për vjetërsinë e veturave, kom pasur komente të shumta, shumicën nga qytetarë kanë qenë, ato komente kanë qenë shumë pozitive, po ka pasur edhe kritika sigurisht, që i mirëpres, dhe kom hasur disa kritika edhe në ligjet e tjera, edhe në aksizën që bëhet për veturat, sigurisht e shumica vendeve që qesin aksizë për veturat tjera është për shkak se ato vetë prodhojnë vetura dhe për çështjet e konkurrencës qesin aksiza të veturës, besoj që edhe këtë çështje do të më shiku, por këtë çështje nuk rregullohet me këtë ligj. Sa i përket çështjes me SEAS, kemi edhe marrëveshje me SEAS të cilët ne si mazhorancë në tërësi e zbatojmë dhe besojmë që gjithmonë jemi insistuar se të zbatohet më shumë dhe gjitha ligjet janë karshi kësaj marrëveshje. Sigurisht që këtë çështje është në harmoni të plotë, pasi që ne, siç e thash edhe më herët, çështjen e sigurisë dhe të ambientit ne kemi të përkushtuar edhe me propozimin tëm nuk e rrezikon asgjë, përkundërse e favorizon çështjen e ambientit dhe sigurisht që ndoshta kemi mundësi edhe në çështjet e komunave, siç është komuna e Prishtinës, pasi kemi një komunikacion më të ndendur, kemi mundësi të kemi ndonjë standard më të madh se sa Euro 4, por kërkesa ime ka qenë që Euro 4 të jetë standard minimal. Dhe për fund, besoj që pas i ftoj të gjithëve të votoni këtë projekt ligj, me qëllim që të lehtësojmë qytetarëve një ambient më të mirë të veprimit, të jetesës në Kosovë, edhe për këtë qëllim është bërë edhe kjo nismë ligjore. Në këtë drejtim besoj që edhe gjitha paragrafet e kanë pas këtë për qëllim, sigurisht që nëse kemi pasi të kalojmë në lexim të parë, kemi mundësi edhe të japim edhe komente tjera dhe të bëjmë plotësim ndryshimin të tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit, nuk ka tjerë të paraqitur. Kur bëhet kvorumi e shqyrtojmë, e votojmë, përmes votimit kemi pikën e 10, 11, 12, 13, të cilat janë leximet të dyta dhe duhet të kemi kvorum për të votuar. Pika 15 është shqyrtimi i raportit vjetor të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës për vitin 2017. Komisioni Funksional për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka shqyrtuar raportin vjetor të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Gjithashtu edhe Komisioni për Buxhet dhe Financa i ka shqyrtuar raportin vjetor financiar të Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Ftoj kryetarin e Komisionit Funksional për Administratë Publike ETJ, zotin Najt Asani, për arsyetimin e raportit të Komisionit Funksional. Zoti Asani, e keni fjalën. Faleminderit nën kryetar, minister dhe kryetar. Komisioni për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media ka shqyrtuar raportin me 12/6/2018 dhe i rekomandon Kuvendit për miratim. Është një raport i plot që i plotson gjitha kushtet për miratim në Kuvend. Prandaj lutem deputetët që ta miratojnë këtë raport. Faleminderit shumë. Nga Komisioni për Buxhet dhe Financa nuk ka kërkuar fjalën. Nga grupet parlamentare, Partia Demokratike e Kosovës, zonja Gjevahira Izmaku. Faleminderit kryetar për fjalën, përshëndetje e nderuar ministre, e vetmja që je sot me ne bashkë këto, të nderuar kolegë deputet. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka shqyrtuar raportin e Këshillit të Pavarur Mbikëqyrës të shërbimit civil të Kosovës dhe po ashtu
ne si antarët Komisionit për KAC e kemi përcjell në vazhdimsi punën e këtij këshilli. Si agjenci si kategori kushtetuese, në vazhdimsi ka bën një punë shumë të mirë, veçanërisht periudhën e fundit me antarët prezent që janë tani si antarë këshillit, ky agjencion ka rrit kualitetin e punës vet, duke marrë parasysh që veçanërisht viti 2017 ka shënuar një ngritje shumë të madhe të personave apo shërbësve civil të cilët kanë paraqitur ankesat e tyre pranë këtij këshilli. Meqense se është një ngritje enorme e kërkesave ose ankesave të shërbësve civil, ne po ashtu kemi menduar edhe si deputet, më thonë është pyetje që ka një ngritje të ankesave nga shërbimi civil apo ka një besim, një krijim besimit nga shërbësi civil pranë këtij agjencioni. Pra kemi gjithsej 817 ankesa gjatë vitit 2017, ndërsa gjatë vitit 2016 ka pasur 514 ankesa. Pra është një ndryshim shumë i madh, megjithatë është konsiderojmë si deputet dhe antarë Komisionit për KAC që ka një ngritje të vedijes të shërbësve civil, pra besim në organe shtetërore që të drejtat e tyre dhe ankimimet të cilat i paraqesin kanë moralizuar me sukses. Gjithsej, nëse krahasojmë dy kategoritë, pra nivelit qendror të institucioneve dhe nivelit lokal, kemi një numër të tillë, gjithsej 432 ankesa ose 53.20% e numrit të përgjithshëm të ankesave janë parashtruar kundër vendimeve të institucioneve të administratës qendrore, derisa kemi 380 ankesa ose 46.80% të numrit të përgjithshëm të ankesave që janë parashtruar kundër institucioneve të administratës lokale. Prej komunave, më shumë të kemi komunën e Prishtinës që janë adresu ankesa kundër vendimeve të komunës në raport me numrin e shërbësve civil të cilët janë anku në procesin e regrutimit të vendeve të punës, pas saj vjen komuna e Gjakovës. Megjithatë, nuk janë të gjitha ankesat të cilat ka mundësi që të shqyrtoj ky këshill, pra janë ankesat të cilat shpesh bëhen edhe gabime në adresim, sepse fatkeqësisht përveç Inspektoratit Punës nuk kena tjetër agjencion që shqyrton veçanërisht ka ndërmarrjeve publike, por edhe të personave të cilët punëtorëve të cilët punojnë në sektorin privat. Pra shpeshherë ka lindë edhe çështja e dilemave diskutimit nëse duhet kemi një agjencion tjetër që kishme shqyrtu veçanërisht atakimet e padrejtësive që bëhen në sektorin jo publik. Sigurisht që ne si deputet e përgëzojmë antarët për profesionalizmin që kanë tregu gjatë shqyrtimit të ankesave që janë shkuar nga organizatat ndryshme bugjetore organizata bugjetore të shtetit, pra në përgjithësi të shërbësve civil. Po ashtu ky këshill ka marrë pjesë në hartimin e ligjit 3, i cili tani është në miratim e sipër, ku ne do të ndihmojmë si deputet që të rritet autoriteti i këtij agjencioni. Pra konkretisht adresimi do të bëhet tek zyrtarët të cilët nuk i zbatojnë vendimet e këshillit, do të kenë penalizime në pagën e tyre. Pra, do të përgatiten të gjitha ata zyrtarë të cilët nuk do të realizojnë ankesat e shërbësve civil që do të ketë, domethënë, një penalizim në pagë, sepse ka vendime të cilat rrinë pezull me vitet tona dhe nuk realizojnë të drejtën ata shërbësve civil të cilët kanë të drejtë. Pra, edhe humb buxheti i shtetit, sepse ne jemi detyruar me i kthy komplet ato paga të cilat ata dëmtohen, edhe njëkohësisht edhe humb edhe bie edhe autoriteti i një agjencioni siç është Këshilli i Pavarur Mbikëqyrës. Po ashtu, ky këshill, pra antarët e vet, kanë dhënë kontribut gjatë hartimit të legjislacionit 3 tash që e kemi në ardhje sipër, pra të ligjeve të reja që është detyrim edhe nga Bashkia Evropiane, ligjet që cilat do të vinë përmes administratës publike për reforma, ku besojmë që do të shiqojmë shumë mirë edhe pozicionin e shërbësve civil edhe në raport me pagat e tyre. Përveç atakimit që bënd të kandidatëve dhe shërbësve civil për pranim në shërbim civil, po ashtu ky këshill edhe regruton, pra pozita drejtuese, është një pozicion interesant ku gjatë vëzhgimit prej 312 pozita të regrutimit kemi aprovim të pjesëshëm të këtyre pozitave nga regrutimi, po ashtu vërejtje të cilat janë mbi 500 gjatë procesit të intervistimit, ku shihet që nuk janë të ambientuar zyrtarë posaçërisht në nivelin lokal me legjislacionin e ri. Pra kena nevojë me ambientu me ligjet, sepse shpesh ndodh ndaj miratojna ligje, po zyrtarët nëpër komuna nuk janë që
shumë ne i përshtatim ose thjesht nuk i njoftojna, nuk trajnohen për regulativat e reja ligjore. Është e rëndësishme edhe me theksu edhe një të dhënë, pra gjithsej nga 891 ankesa që kanë qenë në shqyrtim gjatë vitit 2017, Këshilli ka vendosur në mënyrë meritore, ndërsa 74 ankesa janë bartë pra për të vendosur në vitin 2018. Do të përmend që administrata tatimore ka pasur gjithsej 56 ankesa për vitin 2017 prej institucioneve qendrore. Këshilli gjatë periudhës raportuese ka aprovu 159 ankesa prej 817, pra ankesat janë shumë të mëdha se ato që në fund aprovohen, sepse një pjesë e tyre refuzohen, sepse adresohen gabimisht ose thjesht nuk kanë bazë, mirë po gjatë periudhës raportuese vret që është refuzuar numri prej afro 300 ankesa ndaj këtyre. Sasitë palejuara gjithsej kanë qenë 147 ankesa. Këshilli ka monitoruar 81 institucione dhe ka konstatuar për mbi 500 të gjetura që përfshin shkeljet e dispozitave, pra edhe njerë po e theksoj që shpesh zyrtarët ligjor nuk kanë ambientuar me regulative ligjore. Sidoqoftë, me gjithë këto, ky këshill e ka kryer në mënyrë të shkëlqyeshme punën e vet dhe ne si deputet të Partisë Demokratike mbështesim raportin për vitin 2017. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit shumë zonja Izmaku. Lejani dalë nga tema pak, kam kënaqësinë e madhe që t'ju njoftoj se Kuvendi i Kosovës sapo është votuar që të anëtarësohet në Asamblenë Parlamentare të Frankofonisë. Kjo jam shumë i lumtur në fakt se e kemi ndërmarrë këtë iniciativë edhe në njëjtën kohë Kuvendi për herë të parë anëtarësohet në organizatën më të madhe parlamentare, ne në fakt. Po flasë për ne, se ka organizata edhe më të madhe ndërkombëtare parlamentare, është një moment i mirë për diplomacinë tonë parlamentare, për arsye se e forcojnë subjektivitetin ndërkombëtar edhe të shtetit tonë të pavarësovran. Urime, zonja Flora Brovina është aktualisht atje duke marrë pjesë në Kanada. Faleminderit shumë. Tani, fjalën e ka, vazhdojmë me seancën, zotëri Rasim Selmanaj nga Aleanca për Anëmarrërinë e Kosovës. Faleminderit, i nderuar kryetari i Kuvendit, të nderuar kolegë deputet. Këshilli i pavarur mbikëqyrës për vitin 2017 ka bërë një punë të mirë, duke realizuar obligimet që dalin nga ligji. Ky këshill ka arritur të shërtojë shumicën e kërkesave të shërbyesve civil, po ashtu edhe të monitorojë proceset e emërimeve për pozitat e larta menaxhuese në të gjitha institucionet, duke performuar me rezultate të prekshme në këto detyra. Nga raporti del se viti 2017 kishte rritje të detyrimeve nga se ka pasur bartje të ankesave nga viti paraprak. Këshilli i pavarur mbikëqyrës po ashtu ka ndihmuar edhe në hartimin e ligjit të ri, i cili rrit kompetencat e këtij institucioni. Pa dashur me u përsërit nga ato shifra që i tha kolegja Izmaku, në fund them se grupi parlamentar i Aleancës për Anëmarrërinë e Kosovës i jep mbështetje raportit të Këshillit të pavarur mbikëqyrës. Faleminderit. Faleminderit. Milajm Zeka nga NISMA. Faleminderit, kryetar, me qenë se jenë në salë para se të flasë për raportin shkurtimisht, dëshiroj me të drejtu ty personalisht si kryetari i Kuvendit dhe si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Me shumë të drejtë, dhe gjatë mbajtjes të parë të seancës polemizove dhe kërkove korrektësi nga opozita për miratimin e ligjeve dhe sidomos për miratimin e një ligji shumë të rëndësishëm dhe tepër serioz që sot Ministri i Drejtësisë e paraqiti para Kuvendit Kosovës. Po ju njoftoj se janë pikrisht këta deputet të partisë tuaj që janë shkaktarët kryesor sot për mos votimin e këtij ligji. Dhe këta janë Najt Hasani, Mergim Lushtaku, Sala Berisha, Shala, Teuta Haxhiu, Andin Hoti, Bekim Haxhiu, i cili në replikën e tij tha se debatet e mia nuk prodhojnë gjëra serioze. Dëshiroj me i thot që debatet nuk janë mish me prodhu suxhuk, as kumpira me prodhu salat,
po debatet prodhojnë gjithmonë diçka. Dhe gjithmonë të paktën debatet e mia prodhojnë diçka se mundohem me qenë konstruktiv. Dhe po vazhdojmë atutje, Ganimete Musliv po ashtu nuk ka votu, dhe i fundit është Zenun Pajaziti. Do thot 8 deputet të pozitës nuk kanë votu ligjin. Nuk e thash me asni të keqe, po e thash vetëm me një këshill që me kërku seriozitet nga pozita në radhëpar e tani nga opozita. Kaq, sa i përket raportit, edhe ne jemi ndo shumë të kënaqur, edhe si grup parlamentar i NISMës i dhom shumë mbështetje. Faleminderit. Faleminderit. Veç ke bani gabim e lajim se zonja Haxhiu te uta nuk është e FDK-s. Do t'ja fillojmë me zonjën te ut, shkojmë te Bekimi, replik, replik. Bekim Haxhiu, pastaj Naiti edhe Ganimetja. Replikën e kanë kërku. Faleminderit shumë, kryetar. Unë e kuptoj. Mirë po, jo vetëm se jemi grup i përgjenshëm si aleancë, po kemi qenë, edhe nuk do të thotë që pse flet ka njëherë ja qëllon. Po mbi gjitha dhe njëherë, sot rasti i opozitës, se sa kanë folë dhe çka kanë kërku, dhe mënyra se si kanë dalë, tregon edhe njëherë që jo vetëm që janë të lodhën, nëse diku i ka me të hatri, mundet me ju bashkangjit, por nuk janë kërkon, ama bashkërkon gatshëm, dhe ne jo vetëm se jemi këtu, po jemi çdo herë të gatshëm për çka do qoftë. Nëse dikuj ka hapësin pak ma shumë sa meriton, ajo është këtë çështje që e vlerësojnë një ditë edhe qytetarët. Faleminderit për korreksi, dua ta përgëzoj grupin parlamentar 6+, cilët janë 100% sot në salë. Faleminderit shumë. Bekim Haxhiu, replik. Faleminderit, i nderuar kryetar. Dola me diskutu këtu sepse kam qef çdo herë diskutimin sy në sy i nderuar Milaem dhe Kusherin. Thatë kështu, as 3 deputet për dëkës nuk janë ka me votu ligjin. Ose pëllaracuar me transkriptin, ose me pasqyren. 2 janë. Dhe u kthejme në ato që tha zoti Recica. Domethënë e ploso dhe me të bëjt me kërku falën. Një e dyta. Për 3 mandate në Parlamentin e Kosovës, Milaem Zeka, jam ndër deputetet më të rregullt edhe më aktiv. A e votoj një ligj, a se votoj, ty nuk t'jap llogari. Japi qytetarëve edhe grupit parlamentar Partisë Demokratike me cilët bashkëpunoj edhe me cilët koordinuam. Kështu që nuk e nevoj me ndaj kujdestari grupit parlamentar Partisë Demokratike s'të këna angazhu për atë punë, angazhohen punë tuva, faleminderit, bënu korrekt edhe rujen nivelin e parlamentit të të debatet, të diskutime dhe diskurseve këto, sepse të edhin shumë mirë që disa artë është ndër prej fjalla në këtë foltore për shkak të asaj të ati degratimit që ka njerë bëdim e bon këtë kuvend. Milaem kanë me folë këta 3-4 piljan, bashkë t'i pojtani bashkë. I ki 1 minutë kundër replik, çdo herë bëhen bashkë ma gjatë i ki. Kush e dëshiroj tjetër kush për replik? Na jetë e kërkova, na jiti, vetëm nga 1 minutë e ka Milaemi për se cilin pastaj, të kemë parasysh. Faleminderit, kryetar. Unë vetëm dështa të them që raporti i Këshillit është një nga raportet më të mira, që besoj që e ka lexuar edhe Milaemi, dhe e falenderoj shumë. Neve kemi të aprovuar ankesa 159, pjesë 3 të aprovuara 7, të refuzuara kemi 249, po kemi vrejtje në ato që po vanohen shqyrtimi tyne, zbatimi tyre, edhe kemi mjaft ankesa ose kërkesa
rekomandime nga Këshilli të zbatimi i tyre. Prandaj, kjo është çështja jonë. Ne të zbatojmë detyrat tona. Faleminderit. Milajm, kjo nuk ka kundër replikë. Kanimet e Mosliu. Faleminderit i nderuar i kryetar, e nderuara ministrët, e nderuara kolegë dhe ju kolegë deputet. Po, Milajm, faleminderit shumë për kujdestarin, edhe kisha dashur shumë që me që nuk po gjejmë as një mënyrë qels për me bë funksional këtë kuvend, ndoshta është e mirë dhe udhës që të fillojmë me kujdestaru na për njëri tjetrin. Edhe unë t'jam mirënjohëse për këtu vrejtje që i bane, nuk e kam me repliku, ndërsa ndjej për obligim moral para qytetarëve të Republikës Kosovës, që të lajmëroj ose të informoj drejt, jemi ftu në orën 10 për ta miratu këtë ligj, dhe thjesht neglizhenca e shumë deputetëve të në salë, po edhe qeveritarëve tonë e ka shty që ky ligj të votohet në orën 10:30, ose 10 saktësisht në orën 10:30, po 15:24 minuta. Dhe po është e vërtet, jo nuk e kam kundërshtu ligjin, por nuk kam qenë fare në salë në atë ku. Jemi njerëz, kemi edhe na nevoja personale dhe kemi raste, unë personalisht po du me sqaru opinionin se kam qenë me një të pame tash Milajm, po e sqaroj kështu tekstualisht dhe nuk kam rrinë kohë për 10 minuta dhe ndihem shumë mirë që kam qenë për krishnoshnat familjet të vlerësuar dhe të merituar, sepse është më mirë që t'jemi pranë njerëzve të cilët kanë dhimbje në rastet të tilla, se sa t'jemi të dëgjojmë demagogjit e njëri tjetrit dhe neglizhencën e njëri tjetrit. Faleminderit. Nuk ja ka përmend. Milajm, deri këtu më duket është me replika ordra. Ta shkon dhe replikë se Elmia dhe Dauti janë për diskutim. A nuk janë, as njani, po. Po, Dauti pastaj, po ka diskutim. Faleminderit, edhe unë po dal ballë për ballë, kështu me bekimin. Bekim, janë 3 sene që dallojnë çdo njeri, shajat e gishtav, mendimi edhe era e trupit. Te edhe 2000 vjetë me të folë zoti jetë, s'mon me pos as fjallorin tem, as oratorin time, këtu ju edhe në rejnë parlamentën së bonomi. Gjithë kush e ka mënyrën e vetë sjelljes. Une nuk e kam edukat familjare me fy kërkan debat, pa e lyp. Kur e lyp tani i mshoj. Problemi ke që organimetja Samir të regoj që u konë të pome, janë njërzeshme. Ajo ke vetëm këshill dhe këte këshill nuk javdhash juve, javdhash kryetarit juj. Na i na ko komplet, Zoti Qoqaj na nënçmoj, tha jeni 3 deputet, na 6 jemi dhe unë hitë suprej kanë atë, po jo 6 jena ko, shikoj gjithë, 6 deputet jena ko prej fillimit edhe kena votu, shikoj e listën. Kur folje 3, po jam edhe njëherë të i thonë, vetëm kërkova përgjegjësi, kur farë në nënçmime për kërkan se pota, në qoftë se unë, ma e dikush një këshill, për shamull qësh më keni thonë mësë me shok këtu, që më e kumlon së përshaj, ato e kumorë si këshill, se kumorën e si diçka të keqe, që edhe mërgimi s'ke këtu me votu. Prandaj, po thamë edhe njerë, nuk jam të fol me grepa, nuk jam të fol me tendenca, nuk jam të fol me fyrje. Në qoftë se na nuk jena ma serios, nuk jena mi kalu ligjet. Ata e kanë vrejt opozita që kogja na kanë qitë në penal. E kur qëtë njeri në penal, ta e gol. Unë përmes më nadhon gol opozita, prandaj ju bona thirrje, edhe Zotit Recica i kërkoj falje, por edhe i sarim, nuk kam thonë as 3 deputet, në qoftë se kum thonë, ashtë gabim, kum thonë për 3 votas na kalu. Mirë bre, mirë, kam thonë. Daut Haradina i fjalla për ju. Faleminderit. Milajm. Kjo ishte edhe arsyeja, më duket që edhe vetë kryetarin me ngjes kërkoi me u caktu një orar edhe pse po mendoj që deputet kanë obligime edhe jashtë kësaj seance dhe nuk mund të rrinë këtu gjithë ditën e gatë përderisa temat i janë anëtarë të komisionit për kaq që i trajtojnë për ligjet konkrete. Unë e pata vetëm një vrejtje për raportin. Edhe ajo vrejtje është, domethënë, pse nuk i trajtojnë sidomos ushtues detyrët e drejtorave departamenteve mrena për mrena ministrive. Edhe vrejtjen e dytë, që po më adresojnë edhe që kisha pas dëshirë me nda me juve gjithve këto, janë vonesat në kthimin e përgjigjeve.
Dhe të duhet më shkërkështu afati i kthimit të përgjigjeve, edhe kjo i shpresoj që nga në ndëgjojnë edhe kanë në konsiderat. Por më lejoni nëse është edhe, po shpresoj që është drejt për drejt. Sot kryetare kemi pas ligjin në lexim dytë për trajtimin e ndërtimeve pa leje. Është një ligj i cili ka kohë që bëhet presion edhe prej qytetarëve, po ashtu edhe për vetë juve. Shpresoj që në seancën e radhës të ajtën e ardhshëm vinë edhe deputet ta kalojmë atë ligj sepse i trajton mbi 72% të qytetarëve të Republikës Kosovës. Do të thotë është tepër e rëndësishme, kemi hek birokracitë, kemi thjeshtësu ligjin edhe ta merr dritën Jeshillit Kuvendit Kosovës të implementohet sepse është tepër me rëndësi dhe herë përsëriti për gjithë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Nuk ka asnjë deputet tjetër aktualisht të lajmëruar për këtë pikë të renditite, dhe njëtën kohë në votim, momentin kur të arrim kvorumin. Jemi në pikët shqyrtimi e raportet vjetor të Komisionit Pavarur për Minjera dhe Minerale për vitin 2017. Komisioni Funksionale ka shqyrtuar raportin vjetor dhe i ka rekomanduar për vitin 2017 dhe Kuvendit i ka rekomanduar për miratim. Gjithashtu edhe Komisioni për Bugjet dhe Financa ka shqyrtuar raportin dhe i ka rekomanduar Kuvendit miratimin e tij. Ftoj kryetarin e komisionit, zonin Sala Berisha Shala, për arsye e raportit të Komisionit Funksional. Faleminderit, kryetar Veseli. Komisioni për Zhvillim Ekonomik, Infrastrukturë, Tregti, Industri dhe Zhvillim Rajonal në bazë të nenit 72 të rregullores të Kuvendit shqyrtoi raportin vjetor të punës për vitin 2017 të Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale në mbledhjen e mbajtur me 2 qershor të vitit 2018 dhe vendosi që Kuvendi të paraqet këtë rekomandim. Të miratohet raporti vjetor i punës për vitin 2017 i Komisionit të Pavarur për Minjera dhe Minerale. Arsyetim, në bazë të nenit 58 të ligjit numër 03, fraksion L, viz 163, për minirat dhe mineralet, brenda 90 ditësh nga përfundimi çdo viti kalendarik, KPMM-ja do të përgatis, publikoj në faqen zyrtare dhe dorëzoj Kuvendit një raport vjetor. Komisioni në mbledhjen e mbajtur me 22 maj të vitit 2018 shqyrtoi raportin vjetor të punës për vitin 2017 të KPMM-s, të cilin e paraqiti para deputetëve kryesuesi i bordit të KPMM-s. Komisioni vlerësoi se raporti i punës për vitin 2017 i parashtruar nga Komisioni i Pavarur për Minjera dhe Minerale është në pajtim me nenin 58 të ligjit numër 03 fraksion L viz 163 për Minjera dhe Mineralet dhe i rekomandon Kuvendit për miratim. Faleminderit. Faleminderit zonja Berisha Shala. Komisioni për Bugjet dhe Financa aktualisht nuk është këtu. Nga përfaqësues të grupeve parlamentare, Blerta Deliu Kodra. Kryetar, deshta sa po të përfundon diskutimi për këtë pikë, më kthy edhe një herë te pika 10, se kemi kaluar pika për projekt ligji për shërbimet postare dhe në cilësitë kryetares vetëm deshta në sqarim, edhe pse nuk ka kuorumin e nevojshme për tu miratu. Atëre nga një drejshaj, Sala Berisha Shala, prap në emër të grupit, A ke kërku fjallin, po? Jo, po du me plotësu kolegen time Blerta Deliun, ato pikat e cilat nuk janë shqyrtu në vazhdimësi, kanë bet në munges të korumit që është, sepse duhet të votohen janë raporte me amandamentet të punës e Komisionit Funksional cilin e udheqën. Per ata nuk... Blerta nuk ishte këtu, po për ata u shtynë për një seans tjetër kur Kuvendi do të ketë korumin e nevojshëm për me hynë votim. Qëse dëshiran me sqaru, po unë nuk pesha shumë të arsyeshme. Okej, në rregull. Vlen edhe për të shërbimet postare. Faleminderit. Faleminderit. Gani Dreshaj, të lutem fjala për ju. Faleminderit kryetar, faleminderit deputet. Unë nderuar kryetare Berisha, isha ndalë pak të kjo çështja e minjera mineraleve. Kemi dhonë shumë licenca ose i kemi dëru shumë njerëz me punu në gurthys, cilët kanë bo pastaj investime në për minjera ndryshme, edhe më në fund ju kanë alë puna, ato makineri, ato investime kanë me të shkret. Një rast në gjajshë me kom që në fshatin tim, 2 gurthys kanë punu që sa vjetë, njerëzit i kanë pagu lek dikon, nuk kanë morë licencë kur, ta shirë me të makinat shkreta, ndërprej prej Ministrisë Ambientit, që konë shumë me ven,
po ata pënin vetën që kjo qeveri i ka nalë punën. Ishtë dash një kujdes ma i madhë aty ku japin licencat për kurthys, ose e merë një licencën, ose nuk i merë lekt e mësë mi adhon licencën. Kjo është pyetja jam. Faleminderit shumë, kjo çështje e komision. Atëherë tjetër kush s'ka për diskutim, apo zëni Ashala në emër komisionit, a mundi më përgjigj për këtë pyetje? Fjala për ju. Faleminderit, kryetar. Në emër të grupit parlamentar, sipas procedurës që duhet prononcohet grupet parlamentare në lidhje me raportin e punës vjetore të agjencioneve të ndryshme, në këtë rast të Komisionit e Pavarur për Miniera dhe Minerale, ja vlen me prezentu raportin vjetor të këtij institucioni të rëndësishëm i cili i përgjigjet Kuvendit Kosovës. Mendoj se deputetet e kanë pas në dorë raportin, materialin që paraqet raportin, e kanë analizu brenda mundësive të tyre, dhe ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës e kemi analizu me vëmendje këtë raport të punës. Ky raport në mënyrë përmbledhëse dhe analitike dhe të hollësishme pasqyron dhënat e Komisionit të Pavarur për Miniera dhe Minerale gjatë vitit 2017, dhënat hollësishme mbi industrinë minerale në Republikën e Kosovës, si dhe paraqet vështirësitë dhe sfidat që kanë përcjell këtë agjenci gjatë vitit 2017. Për mos me marrë shumë kohë, ne kemi në raporte përfshira brenda vitit 2017 sa licenca janë shumë, ndërsa tani vlen të përmendet se janë shumë 186 licenca dhe leje, prej tyre 89 janë të hulumtimi, 31 shfrytëzimi dhe leje për aktivitet veçantë 66. Inspektorati i Komisionit të Pavarur për Miniera dhe Minerale gjatë vitit 2017 ka pas një dinamik lartë të punëve të vizitave ose inspektimeve në teren. Gjatë kësaj periudhe janë realizu vizita dhe inspektime, dikon 100 vizita dhe inspektime. Këtë numër e përbëjnë 160 vizitat rregullta, mbi 1000 inspektimet kërkesa dhe lejeve për minime masive, 27 vizita janë shu për vrejtje, 27 inspektime për veprimtaritë e jashtëligjshme e kështu me radhën. Këtë vit janë përcjell 76 kallëzime penale në veprimtari minerale të jashtëligjshme, e cila është edhe sfidë e këtij komisioni që duhet të bashkëpunojë me institucione të tjera, në këtë rast edhe me policinë e Kosovës, sidomos me gjyqësinë, në cilin presin shumë lanë të pashqyrtuara dhe çdo herë mbetet si pikë zezë dhe si sfidë për Komisionin e Pavarur për Miniera dhe Minerale këto punë të cilat nuk i kryejnë institucione tjera që janë jashtë Komisionit Pavarur për Miniera dhe Minerale. Prokuroritë kompetente në bazë të raporteve që kanë ardhur nga tereni për operime pa licencë dhe janë në procedurë shqyrtimi nga gjykatat, Komisioni Pavarur për Miniera dhe Minerale gjatë vitit 2017 ka përgatitur 80 akt vendime për gjoba administrative lidhur me operimet e palicencura duke respektu ligjet dhe normat ligjore në fuqi. Si sfidë gjatë vitit 2017, në raport përmendet ngritja e kualitetit dhe sigurisë në punë në veprimtari minerare, vonesat në trajtim të lëndë në gjykata, problemet me operime ilegale, inkastimin e borxheve, realizimin e planit për menaxhimin e resurseve minerale. Mandej, nga faktorët kryesorë të cilët kanë ndikimin direkt në krijimin e stabilitetit sektorit minerar dhe rrjedhimisht edhe në zhvillimin e qëndrueshëm të sektorit minerar, si zhvillimi i minierave në ndërmarrjen Trepça, si shoqëri aksionare për cilën jemi dëshmitarë të asaj se ende Trepça nuk është regjistruar si shoqëri aksionare, duke mbajtur zvarr statutin, miratimin e statutit Trepçës, i cili tani është në kuvend. Mandej mos zhvillimi zona me interes të veçantë të shpallura nga qeveria, që vlen të përmendet se këto zona kanë mbetë të pazhvilluara, që janë shpallë 10 vite më parë dhe qeveria ende nuk e ka filluar një proces të zhbllokimit të tyre. Mos zhvillimi i mineraleve energjetike, në këtë rast lignitit, mungesa bazës ligjore adekuate për të nxitur shfrytëzimin e këtij resursi, për çka dëshiroj me përmend se tani e kemi në procedurë në lexim 2 ligjin për miniera dhe minerale, i cili të gjitha këto sfida që i kanë përmend Komisioni i Pavarur në raportin e punës së tyre e adreson ligji, çka kërkoj nga ju kryetar që ta sjellni në rendite këtë ligj, dhe kërkoj që nga deputetet sa më parë të miratohet mënyrë të gjitha sfidat që janë të adresume nga Komisioni Pavarur për Miniera dhe Minerale, do ta gjejnë zgjidhjen dhe përgjigjen në ligjin e ri i cili pret në procedurë, për cilin gjë ka marrë pjesë edhe në hartimin e këtij ligji ka marrë pjesë edhe Komisioni Pavarur për Miniera dhe Minerale. Nevojat për investime afatgjata
në hulumtime për zbulim të zonave të reja të pasura me minerale energjetike është edhe një sfidë tjetër që e paraqet Komisionin e punën e tij. Nga ajo që ishte në kaluarën sot, sektori miniera në Kosovë është në një stad më të avancuar dhe më të zhvilluar përkundër shumë vështirësive që kemi si shtet i ri, në formim dhe i cili dëshiron dhe po punon pandalshëm për krijimin e kushteve më të mira për zhvillimin e biznesit e me këtë edhe të sektorit minerar, që do të krijojë një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm i cili do të jetë në shërbim të mirëqenies së qytetarëve dhe do të krijojë kushte edhe më të mira për brezat që do të vijnë. Krejt në fund të raportit janë përmend në mënyrë të detalizuar sfidat, siç janë parandalimi dhe ndalimi i operimeve të jashtëligjshme dhe ngritja e kualitetit dhe sigurisë në punë. Mandej kemi ngritjen e kualitetit dhe sigurisë në operimet minerare, mos trajtimin e kohë i lëndëve të paraqitura në gjykata e shumë çështje tjera që janë shumë të detalizuara në këtë raport të punës për vitin 2017 të Komisionit të Pavarur për Minera dhe Minerale. Si grup parlamentar mbështesim këtë raport, do ta votojmë dhe kërkoj edhe nga kolegë deputet që të miratohet. Faleminderit. Faleminderit. Enver Hoti. Faleminderit kryetar. Raporti i Komisionit për Minera dhe Minerale paraqet dhona të sakta dhe ne mbështesim, por ajo që mbetet shqetësuese dhe mendoj që duhet potencohet është se ende vazhdon edhe me tutje degradimi i natyrës, ende vazhdon një mos bashkëpunim interinstitucional për rekomandimet që jep edhe ky komision, por edhe inspektoratet, shihet ende që ka mungesë të inspektorëve, ka mos koordinim dhe mos aktivitet të institucioneve, sidomos të sigurisë dhe të sistemit të drejtësisë. Ende nuk shohim asnjë mos aktive e cila do të ishte në funksion të rujtjes dhe të vënies në ligjshmëri në këtë veprimtari, në këtë fushë të interesit, ende shohim degradim të ambientit dhe të lumenjeve dhe me këtë çështje duhet të konstatojmë se ky raport nuk përfillet nga mekanizmat dhe nga institucionet tjera, të cilat kanë detyrë të marrin raportin, të shohin dhonat e këtij raporti dhe të intervenojnë apo të marrin mosa konform ligjit të cilat janë të obligueshme. Ne si grup parlamentare kemi trajtuar raportin e komisionit e mbështesim, por njëkohësisht kërkojmë nga institucionet tjera që të marrin mosa aktive, sidomos ndaj operatorëve të paligjshëm të cilët janë bënë të vështirë, të rrezikshëm, jo vetëm në aspektin e degradimit të ambientit, por edhe në aspektin e të hyrave dhe në lëndimin, do të thoj, apo në pengimin e zhvillimit ekonomik. Faleminderit. Faleminderit. Edhe Bekim Haxhiu e ka fjalën. Faleminderit i nderuar kryetar, nderuar kolegë deputet, duke shfrytzuar rastin për raportin e Komisionit Pavarur Minera, du me ngrit një shqetësim të qytetarëve dhe të vetë punëtorëve të ish minierës së lignitit në Babush, muaxherve, e cila është mbyllur për shkak të punimeve të Bektelenkas dhe një gjë e tillë nuk paraqitet në raportin të cilin e kemi paranesh. Mbi 200 punëtorë të kësaj miniere që dikur punonin në këtë minierë të lignitit në Babush të muaxherve, përfundimisht kanë shuar shpresat se ndonjëherë do të rifilloj puna në këtë minierë dhe një gjë e tillë është bërë edhe me pëlqimin apo mbyllja e kësaj miniere të lignitit është bërë edhe me pëlqimin e kryetarit të komunës së Lipjanit, zotni Imri Ahmetit, për cilët ish punëtorët e kësaj miniere kanë shprehur shqetësimet e tyre dhe unë kërkoj nga Komisioni për Minera dhe Minerale që del vendin e ngjarjes, sepse sipas dëshmive dhe deklarimeve të banorëve vendas, edhe makineria që dikur shfrytëzohej në këtë minierë ka mbetur brenda minierës dhe është mbyllur për shkak të punimeve së Bektelenkas dhe kjo paraqet një shqetësim
dhe do duhen në vend që të ne aktivizohemi për reaktivizimin e resurseve tona minerale, kjo është në kundërshtim të asaj. Dhe krejt në fond dua t'i thëmë kolegut tim Milajem, me cilën vim nga njëjti vend, por që karrierën politike kemi të ndryshme dhe dallojmë shumë, as nuk e synoj e as nuk e lakmoj. Faleminderit. Faleminderit shumë. Nuk ka deputet tjetër për shkak mungesës së quorumit dhe kjo pikë për votimin e raportit do të shqyrtohet seancën kur e përcaktojmë vazhdimin e kësaj seance. Nderuar kolegë deputet, unë kisha propozu që tani ta përfundojmë për sot këtë seancë, vazhdimin e seancës ta kemi ditën e ejte, kur e kemi seancën e rregullt, para se të fillojmë seancën e rregullt, pastaj e vazhdojmë me këtë seancë për të kaluar në pjesën e seancës së rregullt. Faleminderit shumë, mirupafshim të ejten.